Pa bom numara. Yep, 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 Vlaško, yep. Ajde. Oh, wow, nale! Çağmar yam spital. Çağmar bunun akşta. Oha. Çakon tuşu. Vlaşko. Oh Vlaşko. Hey. Çakan da ola Vlaşko. O nu gdi sen. Tüşkaş mbani her doktor e mur. Zdi sen çabu. Për çka e nakti në spital e Vlaşko? I deskam. Mare. Oh. O Vlaşko. Urna. Ej, ku qoni zotri? Zotri, do të thieni, jeni lënduar. Largo, çfarë lëndumi apo më shesi molla, largo. Zotri, jeni lënduar, keni trauma. Por çam keni pru? Por çfarë trauma? Apo më shpjegojnë për çfarë trauma? Keni trauma zotri. Por çfarë trauma? Keni bërë një aksident. Çfarë aksidenti apo? Me sa duket ju pasin edhe probleme me kujtesën, që keni edhe më rënë se sa menduam. Na kena ardhmë deti, shajsh diën, kena ardhmë deti. Edhe kaq di, më shumë s'di. Deti, keni ardhur në plazh. Plazh. Nuk ka rëndësi se ku keni ardhur, rëndësi ka që ju bët një aksident pasi jetës si idiota. Keni alarmuar edhe policinë po ashtu. What? Po çfarë ka ndodhur more? A kena bërë diçka të madhe, a kena pi vllaç, a kena dalë nai nai apo çfarë? Jo, jo, s'an, s'moj nai. Ju kam vllon. O vllajem, a je mirë? Oh, po oh, mirë, është pa kryta kam. Ju duket se u ka thyer këmbën. E ku e kena? Ku e kena gjëna pas me veti, po më duket në shok. Kushën. Oh. Ushtrimin. U, ai është edhe më rënd se ju. Çish, ai është në operacion. Ka kur jeni përplasur i ka rënë shtyll afër barkut dhe i ka hyrë në trup. Çfarë ka ndodhur me neve? Ku sa pas ka pas bile probleme në trup, ai është shpjell pa. I shpjell. E, domethënë ai është në problem asha. Po, është rrezikim për jetën. Okej, okay, na po çojmë po ecëm se s'kena ku. Jo, ja. jo, ju duhet të rini një javë në spital. Qa e ka thumër e burë qëfar nejtë një javë, përse kema splatët? Një javë duhet të rini. Po, jo. Apo, vetëm të është 200 euro dita për person. O, vlashko, 200 euro të stike po me sy, najna të uqu, najna orë me bo pushime në deti, nuk jena orë me lejtë spital. Ani një javë, 200 euro është vetëm për krevatin, pastaj tirat janë shtesë. Atë këmë thirën morë me morë, pëse më ke morë? Zotri, si pas ligjit, jena të detyruar të marrë, okay, ti duhet shtrihesh aty ose do të rrasë sigurimin. Nëse se dem për neve, na jena kundër ligjit, kështu që sa të më interesu qa po furë. O, dhe më thënë një kriminella, po thrasë edhe policinë. E, që të sa, ka dalë, më zbashur. E, shtriju. E, njerë. Më s'nijet zonë, doktor. Qërë ti ke bo shumë shkollë, gjina është me shku pasht për pa lidhje këto. Ma mirë rimi, edhe po më kërcenoni. Po, pikresht, po. Pak, po. Sigurimi. Sigurimi? Çfarë sigurimi, ej? Ja, ta shivin. Hajde vllaçko se s'kem ko. Çu. Nale. Fali, dy pyetje do të bëjmë. Çfarë pyetje? Dy pyetje. Çfarë pyetje? A jeni i sigurt që jeni keni psuar një traumë? Jo, ti jo, nuk jam i sigurt. Çu shaka me emrin që tash po më kujtohet këtë traumë? Jo. Me çfarë keni bërë lekët, me drog apo me lekë të pastër? To me diat shqipnis jam vetja. Çfarë ka thonë ku punoj? A jeni i sigurt që A jeni sigur që e burri këngëtar së famshme? Jo, mërë, ej. Kupe dhe nke. Ej, a më një më largu për privatësi qesë në gjëzhë, largau. Doktor. O, doktor. Largana këtë gazetorën. Largana. Jo nuk lejoni këtu brenda, dini me njëherë, ose do të thash sigurimin. Largani, lashka. Lashka e cecëm se dëmë në shku përshimit. Edhe ju dy, privatë. Okej, që po vina me pagu, veç përshkojmë pe paguin po shditën. Jo, do të shtrihen këta. Okej, e di sa do. Hajde vllaç, hajde. Ku e dolë? A janë shkollë çati? Po. Ec, sprit. Po, shir, ik. Goto, çe dolë.
Që policia ka kanë ardhur vlasë. Opa, policia të dera. Ai ki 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 ki. Ai ki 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 ki. O, çabre vllau jam kë parë veni pa taft. Ja, s'diën që është vend, që është skompo. Hera po njerëz pi vaj 12 kilometra. O vllau jam çu. Çu se s'ma jas me t'nimu. O, s'po moj pret. O, kam po mdridhe në vllau jam. U s'di ça ky vend këtu, as taksi, as autobus, as kur gjë, heq, heq, heq. O, por ti më dobra. Jo se ka majnë kam vllau jam. Ço, o vllau jam, ço bre. O, gojt. Ço bre vllau jam se po më dhimë është po vjen me ftyrë. E, që stacioni autobusa. Ue, atë presëm në autobus shtë. Valla, oj, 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 s'pe presëm, që që apësha për pora? Që ka përshën që deti? E, të më rrimë edhe një gjysore më rrimë kësme. O, gjysore mirë, po po më dohë këtë dhe ma gatë. Që taksi, që taksi? Ej, nalë, po ti? O, gëtë, gëtë. Afrao dhe pak, afrao se s'mon e t'ma afru këllo jam, afrao. Jam që n'kom. Oj, kuku. Oj, ozë. Zëtria, je mirë. Saj pa shpirë takë që e mërë takësis që s'po del minimu. O, që më që në rejë. Hep, hajtë të më bëdhë i bëjë për pora. O. Ku dani me shku, zëtri? Vesh pak, a më len vesh pak me pushu njës të kanda, bënd të marrë vetën. A besa që t'ka rikë kështje të e po parasyve, nëndër. Me s'y qelje pa isha. Nga, na jena të desh me shku të rota e kushe. Ne s'y shlir. Edhe, po besaj ato ka me blej tesha, a? Po, mdo këtë ka se... A i Kosovës jeti, a? Po. A ke orë për sezon, garan? Qa është të? Oke, ma më funde po më një punëtor të Kosovës të? E, shqyqër. Qa puna kështë krejt veni, asni taksi, asni autobus, asni... A kërkush të punat ditëna? Nuk e di, ma shumë natën punojnë. Ua, lo, s'ti qa puna me shpirti gëtëm shumë, dhe këtë 2-3 km e këmbo për ertë, por njetë, i shka sa në regullë. Qëre, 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 ujmë lo jam, qëre, me ndës po pres me me shti këtë shpirt. O, po zja më në mërë e jena ljo. Do të esha dhe të me i bli. A vazhda, vazhda vlashko, se s'mon e me mri dhejt e ujmë. Qona, qona dhejt e qaudrat. Jesh mësë nalë, deja ofër qodra, mësë ka përme nalë. Mretëm, zëtri, ma shënë nuk me me hi. Qa i ka du mëre që është mëne që të në kërë me ka tërgu ma ecë? Nuk me ma shënë me kalu. Se, qa të do, hajtë se që meri edhe 20 euro ma shënë vish, mësë e zgatë këtë punë, ecë? Jo, ja, zëtri, nuk me. Ja, Allah, që këtë ishi i pashpirë. O, është tërë të këke. Që meri qëtu edhe këta ma kusurin. Vëtë lek, fej, atës, që kuj një. Këthej mirë, qashtë. Që vlojem? Faninderit. Ditën e mirë. Taksis, varë që shkon, mirë i tha. Ej, pi blem të tesha dhe vazhdojmë më sëne. O, gjishtat e kamve, kam vama. Hajde. O, vlaçko, dojna me mejtë qëtë në Shqipni. Për shamër me mejtë Shqipni, na? O, na, e përden që na kanë konfisku kërët, mëre? Nërmaj që i kanë konfisku, për qa ko lidhje, për qa janë autobusat, këtë jo me ta. Jo, më jam rrë. Pasë më të robot për person më këthi, mas shumë ti. Jo, më ardhë me orë, se po këtë jena me autobus, më pa në i kësh. Se qa ko, do jam më këthi me autobus. Shpo du, mëre, më pa është të kërkësh. Jo, jo, ti ki me ble një kerë 3, ta një këthejmë, ose mjë për nështë. Se mërë me ble kerë këtë Shqipni, a problem me ble kerë? Para ti kërika, qështë para ti kërika, para ti kërika. O Djoli, afrau këtë, afrau këtë, afrau, afrau. Si, nja e mirë. Mirë, mirë, qa shëti? Para ti kërika, letra bijozi, kreta, kreta, qa doni? E, këto që pëj hana i shët? Po. E qëfar qmimi bërë? Qatë mesin, qatë mesin t'i japë. Qo e ka thu t'ja e dol me hongër për vetja me shita vlashko? Ja, unë edhe me shita me hongër. Nëse kështë e mujt me ma ly shpinën me krem tonin të pagu i 10 euro, a ma lyn? Ja, sa t'i kita marrë në shpi edhe t'vi. Ani, shka pro vlashko mere ti në shpi e tani, janë më lyn. Gutu, së në aso si dili. Po mdo këtë e mur lofin seriosisht, dhe shme e kësh ofe po ta.
Po, hajtë, nështë dhe ka shpinë largë. Po jo bon, me nofta që kësë prana dhe thash largohet, të qa puna e ti që më lypë me mlypë. Të për e me e fatë. Ta gjithë që ka pranojnë, të edhe gishtë atë e kongëve t'i lypë. Jo që është, a? E në me largë. Dha shka që është tonë djathë, a kështë shama herët, po më do ka shumë i njafë shumë. U shkë është të? O, ba gjo, a u lodhe be. Vete, vete, nështë të në gjete. O, ti, dha shka... A po mnin? O, ja. A je i Kosovës? O, po, po. Po më do ka shbre e ftyre po me digon? Pale ku më ki pa se ndogon punoj. Ue. Ndogon? A ke punu para... Co pi bjen, para një... 43-4 orve, 48 orve. Po, po, kum punu valaj. Jam lodh. Ndrenë, e piqasaj u mdull. E piqasaj u mdull mu e pushimi e. Po, a? U knaqë. Po, ja se jë ndukon kap një mirë. Me sa pari po, orën po. Deti, sa dhe një milona, sa përshkojnë dhëmat a ke këqyra. Valahin, kina morë qka një 50-re, kina morë dhëmën me qëtë bagjenokin. U knaqëm, na dull një oni. Po, a? Na dull një oni, na ka knaqë kejt. Sa pari t'ja e pejnë? Një 900 euro, po valoj. A një animi, jo, ja pas këtë po hojrin pro. E, jo, veç ka leni mire, nështë ta ma vurë në lujmë në i volejbol bashkë. Së zde është ta me shëtu, veç mu do keftyre po me. Lashka që kjo është taj që këna ka rukëtu. E, ti mu jetu mu dokë pak si një ofë shumë beshaq. Ja, ma, ja, veç të dokë na. Ja, ja, veç të dokë na, veç të dokë na. A? Ja, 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 s'jam. Nështë, se shumë njerës, se shumë njerës këm po. Po dhe ke po plët, garantë të këmë përzi. Ajë, se ma vonë të thirë i lëjmë volejbol. A një me vlashko që a tha, ta dull një onë, edhe në kështë një budal dull. Po, po, që është ta qiti tash? Për ata dy tipat që i kena morë, 900 euro ja këmë jep ti, dull njerit pushimi, a bëshe? E ti, e ti më më thu, blej kërë rapet, se së më shkot më autobus, a bëshe? Me paret mija njerëzit për jetojnë, si si mbrejt, a bëshe qëre, bara me neve për rëzitët. Allo, për du me jetu si mbrejt, me kërë 3, Instagram, atë fëtë, lojga. Po, po, jo që adën ti që ashtu, a? A që o mbrejnë pak? Hajde, të shkina pak. Hajde, hajde që o më. A shtu jëmë kush për mbrejnë, pori? Po, thua, ta kalaj, bre? Hajde, 3, 2, ne. E, bone me hili, e! Bone me hili, o vlashko! Je i vjetër, të s'ponë është nga. E, kom të shu krejtë. A, shfaru, ja. Do t'me ik një kilometr për me kom paq. Qa vë vre vlashko, unë zhej ujit, qa kja pun. O, më falja vlashko se... Qusha? S'mujta, s'mujta. A te ja? O, ne, o, ne. Ne, me vur ma gërdit e ujnë, unë pa qa kja pun, kështë... Qështë ndryshaj e temperatura. Ja, ve s'kom t'is, besaj. Ta t'ba mirë për l'kur në dhe. Ndo, ve qa t'ba kanë thonë, vi. Hajde e të pëdallë ma gërdite. O, mu knashën durë të vlo e më, për mdoqët që do dhim të 20 vjetëve mu ja kënë satë. Këtër e unë ma mu ka e, ka besa? O, la, për të besaj. A pri tam bre vlo e më mi mluë dhe kom, dhe ashtam mi e kënë dhim të kom, be? Jo, be vla, shkët durë t'i ki mloj kom, më thëm shurdhë, se që po mirë jëmë të rëzit që të u knashën. Për vlonë tam, për shne ti e kion me i përdorë durët, mi mlu komët, mi shlonë durët, kush mi mlu durët ajë? Aj, ti mlonë gjyshysh, një onë një herë, ta në ndërën. A, be, vëvesh më që ti zvanë, a për shne të vlonë tanë, zvanë t'i korë më lëllë asesh. Ja, për shumë më shmosh në i korë ti. Vesh më më përdorë kishë afti. Kështu i njëri e t'i edhe... Falë. Më falë që për pengoj, po erdhë kishica, da një me vl Qa bo vla shko? I sekon së lodha, i sekon së erdha vrap. Qa ka ndodhë? Po sret një person atje, po sa mos tregoj gjë, po t'krokon shpejt, lutem. A është i Kosovës aj, kush ka orma me se një talja? Jo, është Shqipëris. Nuk e di. Është djallë për Durrësi. Durrësi? Durrësa ka? Në sa mos tregoj, po ty po tregoj si që djallë i mirë, po... Kush është aj? Është për Durrësi, e një fre Durrësi atë. Oj fort. Për qa një e ta i ndurës, a futbolist, a kamariera, qa e se? Êshtë shumë i fort, ndurës. I rëzikë shumë për menë në? Po, po. Qfar problemi pa e meneve, për qfar problemi? Po ju kërkon. Ke bëti shka? Jo, se. A thumë më ka të bëj nëjsen me aksidentin që... U me dite këna rrug nëjsen, a ka hupë dhja neve, a ka hupë memoria. Nga mirë, shka thuj atina, nuk e prishin reatim për kërkan. Nuk vi, ma vo, nashta...
Për momentin jo. O nuk mundem më ik ma ta isë për më vret. Lutem ik ti se ty po të kërkonte. E ku është? Ku të laj lokale? Te ato nga tri palmat. Të tri palma ta? Po. Okej, okej, hajtë sa e merëm na, faleminderit shumë prej ti, së jam interesum për më mly. Faleminderit, faleminderit. Lashka. Po më pot vaj me rastin a nëj send, ku me di që kena bona, po të kujtua ty nëj se në send s'di. Mërë, mës jenë shok të se familjar të ati që e ku mbradje. Shkojmë shyrën vesër garanë se send puna ti. Hajde, be shkojmë. Okej. Po dinja, apo vini mula, jo. Hen të shlir mula, e na e këm se nga ka dol një pun. Shfarë, ja. Ajtura. Ku shamare këtë ursa, ka i njetje kriminellat e durstit? Po jo, granet në ashtine, problema me rebelat shqiptis, po tuta. Po ku dio në mëre, kush janë këta, qëfar probleme këna bo? O, po tuta, vlo. E, bënë i fort Remir, ti ke vrau për mu e tash po tutësh. Remir, serjaz. Lashka, qëto janë tri palma, ta? Po po, qëto është, ku janë të një odi tri. Në shmukallën kom. O, adha mu, ha, mirë që dola prej. Dhejot. Gan, nëse rastisht a punat i shka rëzik, bënë u gloti me ik, bënë vish telefonin gjepe, gan. Kur që tjetër s'kam? Jo, jo, kam në shpinë edhe ikum në ikum. Qa është? Largo, largo, e të shkollve, e shkollve, e shkollve. E, shko kontrolloj e këta. Okej. Djema, presë në vetën pak. A e ka dërguar juve tjallin nga plajë? Jo, jo, jo. We don't speak Shqip, we speak Poland, Poland, we are from Poland. Turist, turist. Turist, turist. Prit në vetën pak të. I don't know. Ik, ec ka dollë, ec ka dollë. Nuk janë ato djenë. Kërë se mos janë tu rrejt të të. Lashko, sprint. Sprint, Lashko. Ik, mos, po ikin. Ik, bok, sët lash. Po ikin. O, po na zhuj, na Lashko, ku ku kom. O, po ju Lashko, ik, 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 shërgjej naj taksi, ati shka shatë gjesh. O, prit, s'po shasë e njerë. Ik, Lashko, o, më kopi plume. O, oh, ik, o që një kërë, gotë, gotë, gotë. Po këse, a ti me dhejste. O, mërë, hajt një më kanë. Vesh pak, vesh pak. Dhejze, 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 dhejze se janë afru. Oh. Nurjan, ik, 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 ik. Ik, ik. Largau, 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 shpejt, shpejt, shpejt. Meri këthej sa të mirë. Eee, a po të kujtot, mu këthy me mori, a që të kina bëndeshje. Po mdo këtë po të shaj veni, që pa të këtë të rua, zdi shka u kanë. Kujdes, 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 kujdes. Hej, po ecëm drejt për Kosovë. Kjerën e banëm, ecëm kufi. Jo. Në kufi me e pa gutërë. Me që kjerën e zvi, vlo. Që i ka thumëre? Jo, që shtu, nalla, po dalë një kjerën pa lidhje, se do me blej një kjerë tjetër bleje, e i këmë të në. Vlashko, puna jetë a vdekje që i ka thumë? Ma mirë vdekje, se me që t'kjerë mund pa ona i kosh. Mori, jena në situatë njën të në njek me armë? O, hesh, ore zvi në Kosovë me këtër. A një he prashkojnë a e blejnë anja? Hajde. Ja, pur njeri ma budal, s'kun po, a. Një shala, s'u më shena i kosh me këtër. Dhe te lypi në autosala në ofër, në telefon. Hajt, kërë online më stafë të më shukin. Ka... Lashko, e gjitha një autosala në këtu në telefon? Po? Edhe për shitë kanë kjerë të lifore, vishë ka një merë atë. E, okej, okay, bro, por e se të njo? Po njo, po ka zë qëfore e interesum, se për njo për di. Se ti s'ma pranën të rliforën, s'pë du me mejt apet, me bliker 3, o ti du apet zvi me to. Veç, a është 2013 për pjetë. 2013, pa e blim një... Një Range Rover 2022. E, mas miri, po. A dojnë për të treja. E për e si ta pro, e për shkojnë për morën. Qërë ta vëm qitë navigacion në telefon e ki. Po, peshë. Peshë vazhdo, vazhdo, drejt. Majda, pojmë. Lashko këtë peshet që është, në në majtë, që ku ka ka këtë autosalam. Usa, përra në paska, na. Krejt që një apo blej ka kërë këtë. E, këta paska në punë, s'pa i ka mutu t'i këtina. E, mare, taj që me bo me këtë kërën e vjeldë, na, vish me lonë qëtë. Pa lej, mërë qëtë që, onë si graj, ma. E, po mdo këtë pak morë, shë vajina me shurë, që mërë e në autosalon. Po këtë e mbrejt e tors. Se shojnë për të më, ku pëthu? Qa ka ka këtë shumë zyre, paska? Që shle, pa thot, please, take a car.
Hajde hi. Përshëndetje. Përshëndetje. Si u kam mirëseerdhur këtu në salonin ton të makinave. Këtu mund të merrni çfarë makine dëshironi ju, nga Benz, BMW e deri te makina më të vjetra, më të mira. Faleminderit shumë për mirëpritjen. Fillimisht na vjen keq që jena zhveshur, gjithsesi zhveshur, po erdhëm drejt për plazhit. Na e kena porosit një makinë online edhe bëna pagesën. E kena porosit një Range Rover 2022. Atë shënoi keq që domethën makina bëhet gati direkt edhe po besoj që e keni përgatitur për neve. A do të ndaj dokument ose diçka? Po mos thjesht kartë identiteti aty dhe kaq, mjafton. A prish punë prej telefonit më të hap kopjes ose sa kam? Telefoni Lena. S'na hyn punë telefoni. Ja thjesht mi piçik atë të shënoi un këtu të dhënat e tuaja dhe kaq. Po, po s'm kuptove. E kam telefon fotën e letrën njoftimit se nuk e kam me veti domosht. Çfarë merr këtë? Po mirë. Okej. Ja ta shënoi. A prish dhënat domon jashtë e sakt? Po, ja. Okej. Rregull. A u prijo? E tash a kena me bë? Tash do ju prezantoj makinën. Makinën tuaj e kam vendosur në parkingun mbrapa, që mos sepse këtu para ka shumë makina, edhe okej. Okay. Po regjistrim ato bën automatikisht, apo? Po, automatikisht, nuk ka fare problem. Okej. Okay. A na tregon ku është, se na nuk e pam këtu te parkingu? Kerriri. Te parkingu këtu para kisha frikë se mos kishte ndonjë përplasje, ndonjë gërvishje, prandaj okay. Vendosa këtu mbrapa për siguri. Okej. Okay. Shkoj na mbrapa. Po, hajde nikti. Okej. Okay. A bën me puth mora këtë njerë? Për shka me puth mërë njëllë një ka thë porë, co ka ta folë? Ba, puthit ti. Uuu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 u
Ajo është vendosur për syrin e keq, kupton që mos ju marrë syri keq, prandaj. Vllashka, dal me vëzit. Ha? Ja, ja, vëzit edhe se ka më diçka atë. Apo, ha? A, vllashka i keq je ti. Faleminderit shoku. Ai, shpijem, ha? Takzoni makinën, hajde. Faleminderit shëm. Vafsh, na djall. Ai vafsh. Oo, kësura herën. Au. Mare e shota nga kryrë registrimin se s'nalojnë me kallion kufi. E korruptën, mare. Ok, teknologi ka kam, me tana senet, ha? Heads up display, ekranat e ri, digital cockpit, krejti basa, ha? Kalimashtë të shumë sa pe kohë shpitin. Au. Lashko, kufi një për para, nëse... Kena fakt, mundet mës me pos kontrola, se ta është po kontrolojnë shumë, vish me kamera. Okej, okay. Parin e kallu mirë. Vesh edhe pak fat në vim, vesh edhe pak. Hajde, hajde. E, pas ka kontrol të. A, kuku, për neve. Për shëndetje. Për shëndetje. A ka mund si pasaporta? A, nuk i kena bre me veti se i kena rruteshat atja, kish bo me kallu se tash edhe u je kufini, vish rastisht ti një dollu, garan. Aha, okej, okay, a mëni vetë qëpak mu s'ka ju qatë, a ta është e këpjën okej. Okej, okay, okej, okay, ani po. Andi. Qapu danë mëre këpjë. Bane, një 50 që goti. Po, e kam goti qëtë. Okej, okay, të shumë apo vjen me në liru që vjen drejt pja qës 50 qëm. Ajde. Okej. Okay, të si tali po. Qa ke të thonë, o vlashko? O, qatë 50 që po thëm goti e kam së me t'u i këpjët. Kja është t'u plasë. Mare kërë sa ka vjen e që atja përren? Ako me arve që 300 kg. Pa të prej së malon, zdi që apuna pëse s'po vjen kërë pas ka janë. Që që këto e në shrej? Po tjerë për qanë asë që pi këshyrë, për di qka me neve ka. A po prej sëm. O mos kënë që arve që të tash. Lashka, kërë kërë shto ka vjen? U bon 15 minuta, burë mu bëjet a bëjat tash. Jo, be vlaqo për e të pa se pa orë diversilien. Kam një ide, ja fusu mikum një vej për ma shumë zbot nomi, edhe në ashtë të smerët kush me njëve. Jo, vlaqo. Jo, burunisa. Po pëse mu nëllë? Pëse mu nëllë? Po bëllë, kena borlo ga tjeve. Po kër kush po vjen? Po vjen? Policia Kosovës, policia Kosovës, durna, që dhe të pikin, dhe pikin, mashme. Okej, që, vesh më zgjuni, kush jeni jo, a jeni polica, që jeni?
Jena polic, polic Kosovës jema, hajde. Qfar os t'i kem na, për qa për merë një me neve. Ju të regojnë në nker, hajde kolik. O, kuku, lo jam. Qu, hajde, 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 hyp në ker. Veç mës gjuni, në regula, krej. Hyp në ker. Kom kan li, dhe durd, në shumë nga gjepolit. Pi, mash. Sa po na arrestani, qa kina bo? Shu, hyp. Ku po ma leni vlohën? O, më kanë shtin nge pe, ka vlasko. Po, pas kanë paketu si speca që kina morë për deti. A, speca... Sa po na arrestani, apo me na ka zu digosh, me na informu pak. Zotni, e kini përvjedhje makinave edhe për vrase. Pse? E kini përvjedhje makinave edhe për vrase, zotni, do mi mu arrestu paqat. Kush ka shpionu, kush ka gazu, am glazan? Nuk me me fo... Qa edhe ka lek të erdhe, na? Qa, të ka po e mollë, vlojem. Vlojem, re mirë qatë, re se na vy një avokat i fort, për ndryshe hangrëm. E kej na toni, na. Tani radhën e ka ushtrim këtu tjetë. Jeni zgjuar. A ndjeni më mirë? Pse bëni si majmun? Me sa di unë ka një bë operacion në barkë, po t'u edhe në kokë nuk që ke mirë. Kretë të që shkruan... Oke, pas ke godit edhe kokën. A që kesh dhe t'i është bë? Si e keni emri? Ja, kjo i pasaj shumë plumat krejt. Për thras në dhim. Ku i ku pacienti? Ha? Mos ka hymë banjë. A i një zhuar? A ndiheni më mirë tashi? O, na qelbe, edhe pak vjen psikiatrit me ty, s'ka më nerva.